Ne kemi bërë gjithçka, kemi investuar gjithçka, që çdo plomb ku jetojnë shqiptarët është vendi ynë, është i shenjtë. Ne nuk kemi ushqyer bajraktarizmat, coptimet, krahinarizmat. Ne kemi trajtuar shqiptarët një, të gjithë bashkë të jenë. Ne kemi vlerësuar çdo njeri për çdo aftësi që ka. Shkencëtarit jepi detyrën e shkencëtarit, luftarit jepi detyrën e luftarit, organizatorit jepi detyrën e organizatorit dhe mos e shih prej nga ashtë, po shihet ç'pun bën ai. Ky ka qenë parimi, ky kanë qenë principi. Bashkë me shokët e mi që të gjithë janë këtu, këtë në radhë pare kemi vendosë. Ne luftojmë, ne punojmë për më shumë liri, ne punojmë për më shumë demokraci, ne punojmë për afrim dhe bashkim mes popujve, mes shteteve. Punojmë për heqje të kufive, kufi të pa arsyshëm, ne punojmë për standard që ka vendosë Europa, heqje në kufive, si e keqje e njerëzimit, asgjë e keqje nuk e gjën, as Republikën e Macedonisë, as Republikën e Kosovës, as të Shqipërisë, nga heqje e kufive. Heqje një të keqje nga qafa, heqje një gurë nga qafa, që njerëzit qarkullojnë, lirëshëm, tek njëri tjetëri, ketë levizre, të malrave. Kjo është e ardhmja e botës, kjo është e ardhmja e rinisë son, dhe për këtë ne punojmë. A do arrijet? Po, sepse ne kemi damenin, o ecim për para, status, fo, në vend numërim, nuk rrijet.